shëndetjen dhënës. Unë jam arsimtari Valdrim Fazliu, sot do të zhvilloj një sim si mure llogaritja e kamotës. Llogaritja e kamotës. Kamota paraqet sasi përqindjeje prej shumës së deponuar, përkatësisht prej shumës së huazuar, si plotësim parash që borxhliu ja paguan kreditorit. Përkatësisht si çmim për shfrytëzimin e shumës së huazuar. Njësimi i kamotës së thjeshtë, si edhe mallësitë tjera që paraqiten, prej cilave ajo varet, quhet llogaria e kamotës së thjeshtë. Katër mallësitë themelore të cilat paraqiten gjatë normës së kamotës së thjeshtë janë: shuma themelore, pro kapitali themelor ose kryesorja me k, të mëdha, kamota e njësuar i, norma e kamotës në përqindje p e vogël, që dhe koha për të cilën njësohet kamota t. Norma e kamotës shpesh herë jepet për një vit, edhe pse mund të shfrytëzohet edhe norma e kamotës për periudhë më të vogël se një vit. Pra gjysmë vit, 3 mujor, si dhe mujor. Formula për njësimin e kamotës për një vit jepet si i e barabart me k herë p thy për 100. Ndërsa formula për njësimin e kamotës për të vite, për ma shumë vite, jepet si i e barabart me k herë p herë t thy për 100. Shembullin e, tila shumë dhe cjell kamot prej 9600 euro, për kohën prej 8 vitesh me një normë të kamotës prej 5%. Zgjidhje. Debatojmë formulën i e barabart me k herë p herë t thy për 100. Pro në këtë rast, duhet të gjejmë k-n, kur i-ja është 9600 euro, p-ja është 5%, si edhe kohën e kem 8 vjet. Pro k-ja është e barabart me 100 herë i thy për p herë t, që është e barabart me 100 herë, ven i s'kemi 9600, thypër, ven për s'kemi 5%, herë të kemi pro 8 vjetë. Shumë zojmë, pjestojmë ta numra, fitohet numri 24.000. Dhe mund kemi 24.000 evra, shumë, të përgjithshme. Miropafshim dhënës, shemi në njësi në rodhës mësimore.